Si fillim zonja Katia, si ndjeni me fitoren e sapo arritur? Ishte një garë tepër transparente, por mes edhe vetë rezultati diferencës me 8 vota nga kandidatja tjetër që ishte dhe ish kryetarja e Unionit të Domave të Tregtisë dhe Industrisë Shqipërisë, tregon faktin që kanë qenë dy kandidat tepër serioz dhe të mirëpritur edhe nga biznesi. Ka qenë një garë tepër e fortë dhe patjetër që ndihem shumë e kënaqur me rezultatin dhe gjithë platformën time e kam komunikuar gjithë asamblezë dhe patjetër që të gjitha do t'i konkludojmë në mbledhje më të afërt të asamblezë së radhës, e cila do të vendosi prioritetet e kësaj platforme dhe më tej aktivitetet në vijim. Në fakt, ne më parë kemi raportuar që një pjesë e mire e antarëve të asamblesë dhe votuesit në këtë rast nuk kanë mundur të votohen për shkak një vendimi që është marë, pra personat nuk mund të votonin duke autorizuar personat të tretë, pra me firmë të deleguar. Dhe për këtë arsye kemi dhe një pjesë marje prej 81 votuesish nga 112 që ishin parashikuar për të votuar. Këtë ngërç të procesit, në fakt ka qenë dhe kjo arsyeja që procesi ka nisur pak më vonë. Këtë ngërç të procesit të votimeve, si e keni parë? Nisi me problem dita e sotme dhe për të mos bllokuar procesin zgjedhor, unë depozitova një kërkesë time për të lejuar bizneset të votojnë edhe në përmjet përfaqësimit me palë të treta, procedurë e cila është ndjekur qoftë në zgjedhjet e kaluara, qoftë në zgjedhjet e dhomave tregtisë rajonale në vitin 2019. Ndërkohë që nuk doli një rregull i çuditshëm i radhës, megjithatë respektova procesin zgjedhor dhe pse më vjen shumë keq që e drejta e diku tek 3 vjet bizneseve u mohua për të votuar. Janë paraqitur me autorizime nga administratorët, të cilët kanë qenë jashtë shtetit për arsye biznesi kanë pas pamundur të vinin të votonin, por rezultati shkoi, zgjedhjet shkuan mirë dhe të gjitha palët pranuan. Megjithatë, ju tani më jeni kryetare Unionit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë. Cila do të jenë risitë që do të psoj ky institucion me ardhjen tuaj në kryesinë e tij? Bashkimi i Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë Shqipërisë ka 4 vite, të cilat unë ndjek, për arsye kam qenë edhe në pozicionin e kryetares komisionit auditit të këtij institucioni, është me një humbje rreth 10 milion lekë të reja. Ndërkohë, pikë e parë është gjetja një strategjie mbulimit të humbjeve të mbartura në vite. Dhe patjetër vënia në funksion e gjitha aftësive ekonomiko-financiare për të ngritur këtë institucion thjesht nga ana administrative në radhë të parë. Unë kam paraqitur edhe një plan timin të funksionimit të administratës, të cilat janë patjetër të kalueshme të gjitha në asamble përpara trajtimit dhe përpara vendosjes, vendimarrjes për të realizuar çdo hap. Por jam e bindur se do të ndryshoj në mënyrë rrënjësore struktura, jam e bindur se do të ndryshoj mënyra e qasjes tek qoftë në aspektin e respektimit të oponencës përpara qeverisë apo të gjithë operatorëve dhe komponentëve të tjerë dhe patjetër bërja komponente Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë Shqipërisë do të sjellë një zhvillim të mëtejshëm të gjitha hapave që derivojnë mëtej në mbrojtje të interesave të biznesit, në përmirësim në kushteve dhe klimës biznesit, në përmirësim në procedurave që ushtrojnë ndaj ti, në vlerësim në performancës së shërbimeve shtetërore që ofrojnë ndaj biznesit dhe shumë e shumë të tjera. Qoftë edhe në bashkëpunim me pushtetin vendor për promovimin e burimeve lokale dhe krijimin e një strategjie për afrimin e investimeve strategjike dhe të tjera me radhë. Ju falenderoj zonja Katiaj.